Do të flasim tani për politikë, ndërsa Partia Demokratike ankohej në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për vendosjen e emrit Ilir Metajt në fletën e votimit. Partia e Lirisë i dorëzon drejtimin e koalicionit Sali Berishës. Ndërkohë, Kasi rrëzoi edhe kërkesën tjetër të Partisë Demokratike që kërkonte përjashtimin e kandidatit Ismailaj nga Bashkia e Mallakastrës. Mbledhjet e Kas i kanë ndjekur të gjitha ditën e sotme Esiona Konomi. Esiona, përshëndetje. Mirëmbrëma. Debatet në Kas kanë qenë shumë interesante sot, nisur edhe nga emrat e ekipit gjykues, apo jo? Po, ka qenë një seancë ose një sër seancash interesante, por në konkluzion deri më tani kemi faktin se Ilir Meta do të jetë i shënuar si kryetar i koalicionit Bashk Fitoj me fletën e votimit, gjithmonë nëse kolegji zgjedhor nuk e ndryshon këtë gjë. Pra fleta e votimit e miratuar nga Celi Bashi, ku ky koalicion nuk ishte kryetar, është rrëzuar dhe është ndërtuar një fletë votimi me emrin Ilir Metaj si kryetari i koalicionit Bashk Fitojmë, edhe pse PD-ja e Berishës ose Foltorja solli propozim të ri me firmën e Partisë së Lirisë që kërkonte që deputeti Sali Berisha të ishte kryetar i koalicionit, por gjë që u rrëzua. Gjithsesi diskutimi ishte interesant sepse në momentin që Partia e Lirisë propozoi si kryetar koalicionit Sali Berishën, Ilir Usmajli, që sot është antar i Kasit, por që dikur ka patur një të shkuar të ngushtë me Sali Berishën sepse ka qenë zëvendës kryeministër i qeverisë së tij, tha u trembëm sepse menduam që Partia e Lirisë kishte bërë një mbledhje urgjente, kishte shkarkuar Ilir Metën dhe kishte caktuar Sali Berishën si kryetar. Por kjo u pasua me një tjetër batuta apo reagim nga përfaqësues i Partisë së Lirisë, Altin Kaziej, i cili kujtoi se fakti që ke frikë nga Sali Berisha dhe trembesh prej tij do të thotë që ke një marrëdhënie traumatike. Dhe disa herë ju kujtua Ilir Usmajlit fakti që Sali Berisha është për të një figurë e rëndësishme dhe që duhet njohur edhe si lider i opozitës reale. Por Kasi mendoi se ose vlerësoi dhe gjykoi që Sali Berisha nuk është as kryetar i partive që përbëjnë koalicionin, as antar në ndonjë partie pjesëmarrëse në këtë koalicion. Referuar edhe faktit Sali Berisha në kuvent është një deputet i pavarur aktualisht që flasin duke rrëzuar kërkesën dhe duke lënë Ilir Metën kryetar të këtij koalicioni në fletën e votimit, për cilën përfundimisht do të flas kolegji zgjedhor, do të çohet aty nga të dyja partitë ankuese. Ndërkohë, Qerimi Ismailaj do të vazhdojë të kandidojë për Partinë Socialiste në Mallakastër. Kas ka rrëzuar ankimimin e Partisë Demokratike për mos kandidimin e këtij personi, pra për përjashtimin e tij nga gara. Esiona, ky duket si një vendim i pritshëm apo jo? Nëse referohemi faktit që shumica antarëve të Kasit, 3 nga 5 janë zgjedhur nga Partia Socialiste dhe historiku i deritanishëm që antarët e Kasit nuk kanë votuar ndonjëherë kundër ndonjë kërkesë të Partisë Socialiste, ishte një vendim i pritshëm. Sikundërse është një vendim i pritshëm që pas pak çastesh, sepse seanca në Kas vazhdon, po shqyrton një kërkesë të partisë të koalicionit Bashk Fitojmë të Berishës që kërkon të mos ketë asnjë logo partish apo koalicionesh fletë votimi, pritet që kjo kërkesë të rrëzohet. Pra, sa i takon Sali Berishës, sa herë që ai ka ardhur në Kas, ka marrë një vot kundër. Dhe Partia Socialiste sa herë që ka ardhur në Kas ka marrë një vot pro, kështu që edhe Qerimi Ismailaj nuk kishte ndonjë po themi ndonjë surprizë, fakti që Kasi e mbati në garë, por në fund fare edhe për këtë do të vendos kolegji zgjedhor. Esiona, të falenderoj për raportimin direkt nga Kasi.